Të nderuar miq, sot kam marrë një pyetje nga një zon 40 vjeçare e martuar me 3 fëmijë dhe ishte shumë e brengosur dhe me shumë entuziazëm pyeste lidhur me kurorën e martesës, pra niqahun, si dhe dhuratën e martesës. Dhe më pyeti çfarë të bëj. Jam e martuar, kam 3 fëmijë, tani jemi të dytë burë e grua në moshën 40 vjeçare dhe në kohën tonë nuk kemi pas njohuri për këtë ligj kuranor, të cilin Zoti e paska bërë obligativ për çiftet të cilët dëshirojnë të hyjnë në martesë. Tani më, a është vonë për neve? A duhet ta bëjmë një çahin e martesës, kurorën e martesës dhe t'ja premtojmë duratën e martesës, mehrin? Apo çfarë të bëjmë? Ju lutem na tregoni. E nderuara zonje, të nderuar zotrinje dhe zonja tjera, nëse një dituri nuk e ke pas të ditur dhe ke vdekur nga ajo padukturi, Zoti ta fal. Mirë po, nëse një dituri, sidomos kur ka të bëj me ligjet kuranore, Kuranin, pra nuk e ke ditur, sot e din, sot e ke kuptu, nga ajo dit ti je obligative që ta kryeni atë urdhër të Zotit. Pra, kjo i bie se, së pari, duhet të merë një gusur, sepse dhurata një qahi si pas islamit, kurorëzimi si pas islamit, kërkon një pastrim të trupit, edhe të shpirtit, të merë një pra gusur, të vishë një bukur me aqë mundësi sa keni, nuk keni nevoj me shku në gjami, apo me botë madhe, po mjafton në dhomën e juaj, në shtëpinë e juaj, thirrni mysafir një 2-3 veta sa me qenë dëshmitar, dhe pastaj uluni, mund të thrisni ogjën e gjamis, mund të thrisni ndoni medresant që i din këto regullat se si lexohet një qahi dhe qëfar pytje i bëhen qiftit e tjera e tjera. Dhe në dhomën e juaj të ditës, mos harroni edhe një tort të bëjeni, pak jepjani një atmosferë këti urdhërit të Zotit që ju sot do ta bëni. Dhe pastaj, pasi ta kryeni duan e lutjen pra, e një qahut martesës, duhet tja burit tja caktoj grua së ti shumën apo dhuratën e martesës. Ju që keni, mos hezitoni, ndoshta gruaja jote ka pas dëshirë diçka në taket në jetë, ndoshta edhe ndonjë veturë, pse jo, bëjani dhuratë martesës, një veturë. Por, si mas bashkësis islame, standardja tek ne është 3.000 euro. Por, si mas profetit Muhammed, thot gratë matë mira, janë ato që e kanë kurorën e martesës matë vogën. Por, ka edhe mënyra tjera, kemi dhuratën e martesës aty për aty e japim, ndërka që kemi edhe një dhuratë martesës që jepët gjatë jetës, për shembull, çdo përvetor të juajin, kërkoni nga burri juaj t'ja jap dhurat nga një lirë, nuk është shumë, 400 euro. Nëse mrenda një viti nuk mundet 400 euro dhurat me ju dhën juve, unë nuk di qarë burri është, ose si ka mundësi, le t'ja jep një gjysë lire, e tjera e tjera. Pra, dhurata e martesës mundet më dhën aty, për ata që kanë, për ata që nuk kanë, vetëm i premtojnë edhe japin gjatë jetës së tyre. Gjatë jetës së tyre. Zoti na ruaj, nëse ndahen, atëherë kjo dhurata e martesës jepet gruas. Pra edhe pas ndarjes. Zoti na ruaj, nëse burri vdes, edhe nusja është me vjehri duke jetu. Vjehri e ka obligim me a dhanë dhuratën e martesës. Por, ne përmendojmë për mirë edhe mirë bëhet. Prandaj, mos hezitoni, shkoni, merrni gusur, rësitni një tortë të bukur, me dy zemra,
dhe thirrën e hoxhën e xhamisë apo të mohallës apo një medreson, le ta lexon duan, i caktojeni dhuratën e martesës, mos harroni, bëni edhe ato foto të bukura sa për Facebook. Pak me hjeshu një urdhër të Zotit që ju po e zbatoni. T'jeni të sigurt se në momentin kur ju e keni zbatu, të gjitha mëkatet përpara që nuk i keni ditë, ato kanë ju shly, edhe keni me qenë të pastër, edhe shpirtnisht, edhe me zemër, edhe dashuria, bukuria, lumturia, begatia do të vinë në shtëpit tuaja. Urime, urime për kurorën islame, niqahin islam dhe dhuratën e martesës. Ju përshëndes me fjalën më të bukur, Esselamu alaikum.